Të dashur shikues, jemi rikthyer në studion e Mirëmëngjesit Kosov. E kemi një mysafire e cila na paraqitet drejt për së drejti nga Tirana. Me ne është Redjola Lica, e shpiktore. Do të flasim ta lidhur me artin në pikturë. Redjola, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty. A mundesh më na tregu kur ka qenë ai momenti kur ke vendosur që të merresh me pikturë dhe ke vendosur që kjo do të jetë rruga jote në karrierë? Po, pa tjetër, është një moment që unë e kujtoj me një nostalgji, sepse ka qenë një incident i këndshëm dhe ta quaj dhe fatësjellës në jetën time. Mbaj mend që kur kam qenë fare vogël në klasë 4 ose të 5, i me më si të gjithë familjarët kishin qef këto kurset jashtë orareve të mësimit, dhe njëra nga zgjedhjet e prindërve ishte histori gjeografi, diçka e tillë, mos gaboj, dhe ndërkohë që shkoja në zyrat, në klasat e kurseve, shikoja para se të shkoja në klasin e kursit të gjeografisë, ishte një klas pikture. Dhe më tërhiqte vëmendjen. Një herë, dy herë, herën e tretë përfundova brenda duke pikturuar me një fletë dhe me një laps, dhe kështu vazhdoi derisa prindrit e kuptuan që unë kisha ngatëruar destinacion, edhe u shpreha që ishte një dëshire ime, dhe aty fillova të kuptoj që është diçka që më përket. Momenti dytë ka qenë kur jam kthyer në Tiranë, sepse jetoja më parë në Makastër, dhe jam kthyer në Tiranë dhe kam ndjekur një kurs pikture, dhe në vizatimin e parë që kam bërë, mësuesa e vizatimit ka kërkuar prindrit dhe një bisedë ndërmjet tyre ishte që mendoj që vajza juaj nuk është thjesht për hobi, por ka një talent. Dhe këtë talent, me ndihmën e prindrëve sigurisht, kërkuam që ta zhvillonim. Dhe arrita tek liceu artistik e më pas akademia arteve që ndjem krenare që janë në bagazhin tim. Pas ke pas një historie shumë interesante, Redjola. Vërtet është interesante kur vetë fëmiu e gjen rrugën drejt asaj që e don. A i këshëllon të gjithë fëmijët që të provojnë erë në shtëpi të pikturojnë e pastaj të vendosin? A ka qenë rasti jot ky? A ke provu ndonjë erë me pikturu në shtëpi para se të shkojnë në kurs? Apo ajo ka qenë momenti i parë? Jo, në fakt i me më pikturonte, ka qënë në fakt nuk është që e kam të trashëguar, gjagji im është skulptor, ka qënë goxha i famshër në Greqi dhe tani po qanë edhe në Gjermania, aty ku ajo ndodhet aktualisht, kam kushurira që kam barua Akademi Arti për piktur në Itali, dhe pikturoja dhe e vogël, por që në klasat e para, të dyta, të treta, deri, më vonë, isha unë që i bëja dhe të tjerve, jo vetëm të mia. Dhe isha me fa dhe ndjesha shumë krenare, sepse papritur i gjejat në mur, në faqet e murit, të gjitha ditën tjetër kur unë shkoja në shkollë. Si të mia, si të shokve dhe të shokqeve të klasës, që ishin të punuara, të ndihmuara, le të themi, prej meje. Nësa mirë se pas këtë trashëguar atërë, sepse nga familje piktoreshe që dun artin, pasaj edhe fëmijet kanë predispozita që të dalin ashtu. A është diçka që ndoshta mund të mësuat më pas, është akademia, apo është talent, a është teknik që du të mësuar më pas? Si shkon kjo, Redjola, si pas e? Atëherë, unë në mendoj, të paktën e kam kuptuar më vonë, në lice e kam kuptuar, ndërko unë jam ndjekur 4 vite në liceun artistik, liceu kombëtar artistik Jordan Nisaj në Tiran, e kam ndjekur, kam patur privilegjin në nëmbikqyrje në pedagoges Lindita Çapuni, që ka qenë një mbrekulli për mua, sepse nuk ishte thjesht një pedagoge profesioniste, që jepte profesionin, ma edhe të mësonte rreth jetës, edhe i gërshetoj aq bukur të dyja bashk, sa unë isha e gatshme që t'i shifja gjërat në një këndvështrim shumë ndryshe nga që mund t'i shikoja më parë. Dhe kështu në lice pastaj ishin, besoj që është
talenti, por sigurisht jo e pashoqëruar me punë. Duhet të jetë përqindja më e madhe punë. Punë, dëshire dhe vullnet, sigurisht. Pa tjetër që po, Radiola është interesante ku fëmijët do të thotë ato vijat e para që i qesin në letër të bardhë, ndodhë shumë herët, në moshë shumë të hershme, po sa din të kapin lapsi në dorë. Por, këto teknika që thatë edhe më vonë, duhet të mësohen pa tjetër kur ata dëshirojnë që ta profesionalizojnë apo ta kenë si the, Po, një shembull është Tim Bir, që po. un kam një djalë 4 vjeç dhe Sa herë nuk e duhet kam. mësohen ata, Rediol? Sa herë duhet mësohen ata që të pikturojnë fëmijët? Por të them të vërtetën, Tim Bir tani është i gatshëm të marri penelin dhe të përdori akrilikun. Do të thënë ai derdh në telajo. Dhe është ja që i lirëshëm se që isha unë dikur. Dikur unë punoja me frikë edhe më duhesh vite pune, kurse tani te brezi i ri shofim një ndryshim të madh me zbrezit tonë. Më thënë, Imbir merë lapsin, merë penelat, merë ngjyrat dhe ka guximin që tani në këtë moshë ta bëj qiellin blu, ta bëj të kuqe dhe ta shijoj si që dëshiron. Sa Do më thënë, kjo mirë. është bota jonë, do më thënë, bota e artistëve. Është do e quaja më guximtaren. Edhe për këtë arsye, për këtë shembull që u mora për Tim Bire dhe atë që unë e kam kaluar vet. Domethënë është një guxim sepse ti bën atë që ndjen. Ti atë që ndjen e shfaq në një telajo o kudo, në një mur ose në një ambient tjetër, por ama ti i gatshëm që edhe qiellin që është blu, ti ta bësh të kuq sepse ashtu e ndjen. Dhe gërshetohet aq bukur sa ti arrin të thuash po, edhe e kuqe qëndron. Po, sepse ndonjëherë ndodh që të bëhet edhe e kuqe në perëndim të diellit, kështu që nuk është gabim apo jo. Edhe pse arti i lejon këto eksperimente në art, por teknikat kur duhet t'ja mësojmë fëmijëve me qëra fjala për Besoj, i vetëdijshëm, unë e vetëdijshme kam qenë në fazën e liceut, por sigurisht e vetëdijshme për atë çka është arti në të vërtetë. Por aman, unë kuptoj që tani prindrit kanë një prurje, një drejtim, i çojnë fëmijët drejt rrugës së artit, kanë shumë qejf që një nga kurset që ata zhvillojnë të jetë pse jo kursi i pikturës. Momentalisht kam disa familje që kam pak si shumë kohë që po më kërkojnë, ajde, bëu mbar ta fillosh sepse duam që fëmijët tan të kalojnë në duar tua, duke qenë që ata më kanë parë dhe jam rritur ndër duart e tyre dhe i kam parë veprat e mia me kohën. Dhe shoh që edhe fëmijët kanë një dëshirë shumë të madhe. Dhe pse jo, që në moshën 4 vjeç, sa është i mbir. Unë e kuptoj që ai është i aftë dhe ka dëshirën e madhe mbi të gjitha. Por sigurisht duhet të jetë gëshetimi me dëshirën e fëmijës. Atëhere, në momentin që ka dëshirë dhe vullnet, atëhere mësohen edhe teknikat, edhe gjërat e tjera. Regjula, jemi duke i parë disa nga pikturat e tua, besoj. Edhe ato mrapa te janë tyajat, por edhe këto që po i shpërndajmë si video. A i ki prezentu dikun ndo një ekspozit, apo do të apresim të radhës, do shta? Po, atëherë, një nga ekspozitat të them në ambientet e shkollës ka qenë kur unë kam mbaruar liceun artistik bashkë me grupin tim të pikturës, që ishim të udhëhequr nga profesor Resha Lindit Çapuni, edhe ishin një grup prej 7 vetësh edhe hapëm një ekspozit me punët që punuam një vit. Ishin si tem diplome, po edhe pikturat të tjera. Dhe pam që kishte një qasje shumë të madhe dhe një kuriozitet shumë të madhe. Pasi mbarova këtë liceun, vendosa të shkoj në Akademinë e Arteve, normalisht, por pata një shkëputje dhe nga që më duhet të krijoja familje me dikë që jetonte në Itali, pata një shkëputje direkt pas Akademisë së Artit për 6 vitesh. Edhe
5-6 vitesh dhe unë vetëm 1 vit kam që jam kthyer në Shqipëri. Dhe këto 5-6 vitesh, vërtet u shkëputa dhe ndoshta dhe dora nuk pikturonte aq shpesh sa pikturonte më para, por mendja ka qenë gjatë gjithë kohës duke pikturuar. Këtë gjë e adhuroj te vetja. Dhe tani që u riktheva në Shqipëri, kam 1 vit, po kthehem fuqishëm. Po kthehem fuqishëm dhe do e shikoni në vazhdimësi që do ketë jo vetëm ekspozita, por edhe gjëra të tjera, projekte të tjera. Rediola, mundesh me na tregu se sa është e vështirë që të mbëhet gjallë arti tradicional në këtë botë digjitale që ne po e përjetojmë? Çuditërisht, para 3 ditësh mos gaboj, kam takuar profesor dhe artistin Helidon Haliti, që momentalisht është duke u marrë me një projekt të pikturave murale, të pikturave të pallateve të vjetra, por nga artistë të huaj. Dhe po bisedoja me të ulur në një tavolinë shumë komode, ishte një bisedë shumë u ndjeva shumë komode dhe po thoshim që ka një lloj tërheqje më të madhe rreth pikturave moderne se sa tradicionale. Sigurisht duhet të përshtatemi me atë që pëlqehet në treg, por që ajo që mua më mbush vërtet dhe më plotson, janë pikërisht këto detajet këtu mbrapa. Sigurisht, është e njëjtë edhe ndjesia kur ti derdh ato borat dhe ti formulon me ato borat. Por që unë që kam studiuar liceun 4 vite dhe Akademinë e Arteve 3 vite, 7 vite me pedagog Lindita Çapuni, Zef Paci, Edmond Gjikopulli, besoj që prap, kjo ngelet. Detaj ngelet, tradicionale ngelet. Ne kemi shembuj edhe në fusha të tjera, edhe në veshje, po ta shikosh. Ne jemi në vitin 2022 dhe janë kthyer veshje të viteve të mëparshme, apo jo, thjesht të modeluara. Pa tjetër që duhet ta kemi të dyjat edhe të përshtatemi, por asesi mos harrojmë tradicionalen. Rediola, në profilin tuaj ke shkruar diçka që më rën sy, çdo gjë që syri shet dora e kthen në art. A mos është ndoshta që syri i artistit shet më shumë se sa syri zakonshëm? Me Artisti ka një detaje botë më të të mira, ndoshta me siguri shet? por jo vetëm në ngjyrë, por edhe në jetë. Edhe në jetë. E vërtet. Artisti ka i shef me një lloj ndjeshmërie ndryshe gjërat. Pa secili në fushën e vet, sigurisht, por që ka një lloj qasje të ndjeshmërisë pak më të lartë. Edhe shohim, do më thënë, ne edhe një pemë kur e shohim, vërtet e shohim si një pemë, por aman, ne i pikturojmë me mendja atë. Dhe atë pemën, gjëja më e bukur është që unë mund ta pikturoj me çfarë ngjyre të dëshiroj. Unë atë pemën mund ta kthej ngjyrë blu, ngjyrë jeshile, ngjyrë të kuqe, ngjyrë të verë dhe gërshetohen aq bukur me njëra tjetrën sa ti thua, po më e bukur është kështu se sa realja. Pa Dhe kjo është tjetër. shumë shumë interesante. E shohim botën me ngjyra. Me ngjyra dhe të bukura. Domethënë, piktura është një gjë që të plotëson shpirtin. Përveç se të kthehet në profesion normalisht, por që është diçka që nëse ti e lë për një farë kohe, duket e ndjen që ka diçka që të ngacmon. Ka diçka që të ngacmon edhe po e kërkon edhe po të kërkon. Por sigurisht që dora do ushtruar. Dora do ushtruar dhe mendja, edhe nëse nuk kemi kohën mjaftueshëm për t'i përkushtuar ose periudhën e caktuar, është sekreti është të pikturosh edhe me mendje. Ndoshta është t'ingëllon çuditshëm, por që është e vërtetë. Pa tjetër që po. Rediola, ju pikturoni edhe me porosi, apo jo? Sa është interesimi i madh nga tregoja? Dhe kjo pasaj ndërlidhet me atë se cilat janë vlerat e pikturës ditët e sot në këtë botë digjitale që sa po e përmendëm më herët. Atëherë, kur kam qenë në vitet e shkollës,
nuk e ndaja do ditë në anata, përveç se më duhet të studioja, kisha një gamë të madhe porosish, si murale, ashtu edhe në telajon. Unë adhuroj telajon, mbi të gjitha. Muralja është shumë e bukur, por adhuroj telajon sepse aty mund të modeloj, aty mund të mbivendos, aty mund të rindërtoj. Kurse në murale duhet të jesh pak më strikte. Sigurisht është e vështirë. Është e vështirë sepse tani ne jemi në një botë digjitale, ne kemi parë që pikturat po bëhen edhe në mënyrë digjitale, por nëse bëjmë dy krahasime dhe vendosim një pikturë të hedhur me penel dhe një pikturë digjitale, të siguroj 100%, po 1000% që ndjesia që të jep ajo e penelit nuk ta jep ajo e digitalit. Absolutisht. Domethënë, sot ne çfarë po kërkojmë si njerëz? Po kërkojmë ndjesirat, po rendim drejt emocionit. Kështu që emocionit jepet sigurisht me gjën tradicionale, mendoj. Të pikturat me porosi, çfarë kërkohet më së tepërmja? Kërkohet abstraktja, kërkohet portretet, çfarë kërkohet? Sigurisht portretet, peizazhet, do më thënë një nga klientët në punët që ja kam dërguar është një pikturë me papagaj, edhe janë peizazhet ati lloj tipi, ose peizazhet të krijuara në mendjen e njeriu që dua këtë dhe unë e modeloj. Portretet normalisht janë në një masë të madhe, me teknikën e vajt, sigurisht, borave të vajt, por që shikojmë që ka një qasje shumë të lartë për pikturat moderne. Tani po filloj duke parë tregun, edhe pse preferoj tradicionale, ma tani jam e detyruar, jo se s'më pëlqen, më pëlqen, por prap jam e detyruar të filloj të modeloj edhe moderne, sigurisht sepse kërkohet më shumë. Edhe unë pikturën normalisht e kam edhe për profesion. Kështu që duhet të shohim edhe tregun, sigurisht. Pa tjetër edhe ato, me siguri kërkesat janë kështu më specifike, kërkojnë qëfar duen ata, në mënyrë që... Shumëtojshme, në Po. fakt, janë shumë... Ne kemi privilegjin, dikush që ka studuar për pikturë, kemi privilegjin që të jemi në shumë fusha, në shumë teknika. Kështu që jam e hapur në çfarëdo lloj porosie. Nuk ka pasur një porosi dhe të them që po, këtë nuk mundem ta bëj. Dhe nëse se kam provuar, kemi guximin që themi po, këtë e bëj. Dhe sigurisht që në fund e bëj. Është pak egoizëm i brendshëm ky, por që përfundon këndshëm. Pa tjetër, Gjola, ne të falenderojmë shumë për kohën që ndatë me ne dhe me shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Ju falenderojmë shumë për të shpjegime që dhatë për ne dhe për shikuesit sukseset më të tjeshme për ty. Faleminderit dhe faleminderit nga zemra që i kushtoni një rubrik të tillë artistëve të rinj dhe pse jo të jetë një hap i mbar. Pa Kështu tjetër. që ju faleminderoj, uroj të jeni një gur i mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë. E